Reshjet e shiut duket se për disa dit i ka kalon vendin të ftotit polar. Moti ftot dhe i këthjelet shëqyruar me erëra të leta do të karakterizoj këtë javë që ka njësur qytetin e dursit. Temperaturët e arit njësur që për i mëngjesit të sotëm ka njohur ullje të ndjeshme duke zbritur me 4 gradë Celsius. Kjo rënje temperaturave të ajerit në vendin ton ka ardhur si pasoj e masave të ftota të ajerit të ardhura nga zonat verilindore të Europës. Në zonat e ulta dhe bregdetare ku bën pjesë të Durrësit, temperaturat e ajrit gjatë gjithë kësaj jave do të luhaten nga 0 deri 2 gradë më e ulta, kryesisht gjatë orëve të natës dhe nga 4 deri në 8 gradë Celsius më e larta, shoqëruar me një erë të lehtë që do të fryjë kryesisht nga veriu. Gjatë gjithë këtyre ditëve forca e detit do të jetë ulët, duke mos paraqitur asnjë problem për lundrimin e traketeve dhe anijeve të tonazhit të ndryshëm.